Më në fund, Luizit realizua një tjetër dëshirë, të cilën kishte kohë që e kërkon të Big Brother. Këngëtari, por realizon dy tatuazhe brenda shtëpisë të famshme. Ato që kanë të rrequr vëmendjen e publikut janë pikërisht zgjedhjet e tij. Kam 2 muaj që kërkoj, dua tatuazh. Këta më vonua nuk e kuptoj pse. Ja, tani i rat pikës, vëlla i madh thonë zemrën. Përsyri i Kiarës dhe logoja i pikut sipër, të vi edhe Kiara të vendos firmën, e shprehu Luizi.